Komuna e Kaqanikut dhe projekti Zvicër-Kosovë për qeverisje lokale dhe decentralizim logos e kanë organizuar debatin me qytetarë me temë ekzekutimi bugjetit komunal për vitin 2012. Sipas kryetarit të komunës Besim Ilazi, synimi i pushtetit lokal është që bugjeti të orientohet sipas kërkesave dhe nevojave të komuniteteve, gjithnjë duke i respektuar prioritetet që dalin nga vetë qytetarët. Ndërkaq koordinatori i projektit të logos Norbert Pils u shpres se përmes këtij debati synohet transparenca e shpenzimit të parave të qytetarëve dhe është një rast i mirë që komuna të tregoj se ku janë shpenzuar parat. Hollësit rreth asfaltimit të rrugës së fshatit Dubrav, shqetësimi për trajtimin e ujrave të zeza në rrugën Shefket Fera, vonesat apo përsëritja e disa tenderve, si ai për furnizim me lënd djekse, shqetësimi për mënyrën e shfrytëzimit të bugjetit komunal, projekti i gjelbrimit në rrugën Ismail Raka e disa të tjera, qenë komente dhe interesimit e pjesëmarrësve. Grupet punuese të formuara ENKAS për këtë rast nxorën konkluzionet e debatit, të cilat pushteti lokal obligohet t'i marrë parasysh në të ardhmen.